Veteran të luftës, përfaqësues të Partisë Socialiste, por edhe qytetar të ndryshëm lezhian, ka ndërruar sot të rënët për liri. Edhe këtë vit në Lezhë, festa çlirimit u festua vetëm nga përfaqësuesit e Partisë Socialiste, ndërsa demokratët i kanë festuar në datën 28 të dy festat, pavarësinë dhe çlirimin. Prefekti Lezhës dhe deputeti Ndreu në fjalën e tyre para të pranishmeve shprehin mbështetje për veteranët si dhe për pasardhësit e tyre. Ne dje kemi festuar në gjithë Shqipërinë, por edhe në Lezhë, festën e flamurit. Sot festojmë ditën tjetër ndër dy datat më të rëndësishme të popullit shqiptar, atë të çlirimit të Atdheu. Kjo është një datë e madhe. Jemi këtu, i përkujtojmë gjithë sakrificat, gjithë ato që ato kanë bërë për këtë vend, që ky vend të jetë këtu ku është dhe të jetë më përpara. Është në nderin ton, në obligimin ton, që të mos i harrojmë. Unë shpreh respektin maksimal për gjithë familjet e dëshmorëve, pasardhësit, gjithë ata që kanë marrë pjesë dhe përzëritin luftë dhe janë akoma gjallë, duke ju premtuar se jo vetëm 29 nëntori, po çdo ditë e vitit do të jetë një ditë përkujtesje për ta, do të jetë një ditë ku ne do jemi afër për çdo hall, për çdo problem dhe për çdo të mirë që ato dun ose ne mund t'ja krijojmë. Ceremonia përfundoi duke ndërruar të rëndët nga të gjithë pranishmit pranë varrezave të dëshmorëve.